Bismillahirrahmanirrahim. Në emën e Allahut, Mëshirosit dhe Mëshirbësit. Të nduar besimtar, nesër datë 21 prill 2023 është festa e Fitë baramit Kështu pa kuptuar kaluan së bashku një muaj të bekuar, muajin Ramazan, në cilin lera të cilën përjetuam vlera shpirtërore, ku krahas agjërimit kryem falet e namazave dhe bëjm lutje të përbashkëta. Ky muaj na bashkojnë në iftare dhe vërmtari sociale, duke marrë kështu doa dhe urimet e djetëra familjeve skamnore. Dhe duke shpresuar në pranimin e ibadeteve, lutjeve të në tek Allahu, ju rëj për shumë vite gëzuar festën e fitë e baramit. E festofshi baramin me lutje, shëndet e gëzime në familje, me emigrantët dhe të afrëmi tuaj. Të sëmureve ju u shërim, të pamundrëve dhe të vetmureve u dëshërëj gëzim. Ashtu si që është kjo fest e pëkuar dhe edhe njëherë ju urej gëzuar e festen e fitë e baramit.